Ishte një fitore e Zvicrës ndaj Bosnjës, të paktën kështu po I shohim shqiptarët atje në kampionat botror, meqense Kosova nuk arriti për pak themi kështu të jetë Kom e dalë shumë shpejt e një numri Gjakës se me spjegu disa gjona të jashtëzakonshme, një analizë shumë të mirë për Granit Xhakën, po unë ku kam jetu në Amerikë ka qenë një rrugë ndoshta më të frekuentuar nga turistët italianë. Edhe përveç që kom dëgju për I turistëve italianë, që ata përmendin Xhakën, ata e kanë atë idhnimin shumë të madh që nuk kanë ardhur në kampionat botror, që është Italia, edhe ata gjithmonë mu kanë drejtuar o ju jeni me fat pse ju është sikur me kanë Kosova në kampionat botror. Pse keni Granit Xhakën dhe një kit bota. Edhe nëse I kthemi ndeshjes pra me Granit Xhakës, që është diçka jashtëzakonshme, me sfushort si Granit Xhaka që janë në numër 8, numër 10, ata asnjëherë nivelet larta nuk zbresin në numrin 8 mas ndeshjes. Kur notohen nga ekspertët se me çfarë note do kanë dalë ndje, ai nuk del kur në numrin 8. Domethënë që luan si teçën me sfush, edhe që është Chelsea I 3 parteve, ai kur nuk ka zbrit në numrin 8. Gjithmonë është notu me 8.5, që dje ndoshta ndje kanë merituar edhe një 10. Granit Xhaka dje ka qenë ai suksesi I krejt Zvicrës. Granit Xhaka është ai cili e bën peshën, ai cili është Chelsea që nëse ekipi bllokohet, nëse ekipi nuk ka mundësi, nëse ekipi nuk ka zgjidhje, ata gjithmonë e kanë Chelsea-n e vet që është Granit Xhaka, se ai fillon si teçe, sipas nevojës edhe parametrave dhe tranzicionit sportiv që e ka futbolli, ai kalon edhe si shtatçe. Mund të luajtani edhe si tresh, mund të luajë edhe si dysh, që pram disa momente ka kalu krejt vit majt, ka kalu si mbrojtës I majt. Tani, disa momente ka shku si mbrojtës gjashe, sepse kjo është njëna për I 2 përgjithësive që e kanë teqet edhe dheqet. Sepse teqet edhe dheqet fillojnë qendër, po si pas nevojës ata dalin, luajnë mes linjave, dalin para linjave, dalin anash, transferohen si 5-6 që është qendër mbrojtësi. Po trajnerin që është Turku, ai ka ndërtu krejt ekipin rreth Granit Xhakës. Sepse Granit Xhakën e ka lidere. Kjo është e njëjta si filozofi luftës. Krejt komandantat e luftës dhe krejt e formojnë ushtrinë sipas liderit. Edhe qesin liderin në fillim, edhe si në ato filmat që I shohim liderin përpara çashtu. Se filozofia e luftës është filozofia sportive. Edhe trajneri Granit Xhakës e ka ndërtu krejt ekipin rreth Granit Xhakës. Edhe Granit Xhakën e ka atë diamantin që ai ka qelcat e mënyrën që ka me ecë ekipi që është pa pram. Që ndoshta të kish vazhdu loja edhe 2-3 orë Granitik, unë besoj që kish me pas njëjtin intensitet. Sepse përmes